Teatrit e Tovës nga data 2 deri më 16 orë mban të ngritur si parin e edicionit të 2 të festivalit ndërkombëtar të teatrit, në të cilin do të marrin pjesë 6 trupa teatrale. Po rosi, së janë i datë, po që do të janë, jemi princesh. Në këtë edicion të 2 do të marrin pjesë trupa shqiptare nga Republika e Shqipërisë, Republika e Kosovës dhe nga Republika e Maqedonisë, të cilët do të performojnë përpara publikut vendas, duke prezantuar ditë pas dite shfaqjet e tyre. Hapja e festivalit u bën nga shfaqja e teatrit shqiptar Generali Ushtrisë së Vdekur, ndërsa edhe mbyllja do të bëhet nga Shqipëria dhe Teatri Migjeni i qytetit të Shkodrës, me provat generale të një vdekjeje të paralajmëruar.